u konfirmua Kiara moderatore e fan club Dancing with the Stars. Ja luku i saj i parë, lajmi që po përflitej prej ditësh tashmë u konfirmua nga vetë faqja zyrtare Dancing with the Stars dhe Kiara Titos. Ajo do të jetë moderatore e forumit Fan Club Dancing with the Stars që do transmetohet në Top Channel çdo të diel në 12:45. Kiara do të presë në studio konkurentët pjesëmarrës të eliminuar, familjarët e tyre të afërm dhe opinionistë të ndryshëm. Ndërkohë moderatoria në prime time do të ketë edhe në sezon që është Bora Zemani dhe Eno Popi. Në videon e publikuar nga faqja zyrtare e spektaklit mund të shohim edhe lukun e parë të Kiarës në këtë eksperiencë të re në Top Channel e veshur e gjitha me gold.